Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemurta. Mirënjohjen më të pakufishme ndaj të gjithë juve. Qendrestarë dhe qendrestarë, misionarë, misionar të kauzës së drejtë të qytetarëve shqiptar. Një përshëndetje të përzemërt. Oratorve të platformës së fjalës lirë që përcjellin çdo natë të vërtetat në mendje dhe zemrat e shqiptarve. Të dashur miq, të dashur qytetarë dhe qytetar, 7 tetori po afron. Po afron si dita e fuqisë së sovranit, si dita e guximit të forcave demokratike, si dita e betejës kundër mafjes shqiptare më të rrezikshme në rajon dhe në Europë me në krye Tiranën, si dita e shpresës madhe të shqiptarve, si dita e shpirtit pamposhtur të këtij kombi, që do të faktoj me 7 tetor, sa ju nuk pranon kur regjimin e drogës, krimit dhe vjedhjes shqiptarve, se shqiptarët janë të gatshëm për çdo sakrificë që të votojnë të lirë si qytetar europian. Dita e 7 tetorit është dita në cilën çdo shqiptar ka rastin të ngrihet lartësinë e qytetarëve të Parisit, Londres, Athinës, Berlinit, kundër padrejtësive dhe për votën e lirë. Revolta popullore, kur shkelmohet vota, është legjitime, është morale, është jetike, është vendimtare për të shpëtuar një shoqëri dhe një komb. Ndaj dhe të nisim betejën tonë të pandërprerë, të pandalshme. Gjerë në fitore, miqtë mi, 10 karrige u dogjen në borin e parlamentit, u dridh diktatura, u tmerrua narkokracia, Edi Rama patet tek ato flak zjarrin e ligjit që do të djeg sarajet e surrelit.
Linda Rama, pate katoflak, zjarin e ligjit, që do të djeg pasurit prallore që ka vendosur gjatë këtyre viteve, si prestonome e Edi Ramës. Lubi Balluku, pa tek flakët, zjarin që do djegë me forcën e ligjit, dhjetra e dhjetra, mos qindra milion euro, që kjo lubi ka plaçkitur shqiptarve duke ndërtuar rrugët me çmime 10 herë më të larta se sa në Kroaci. Korba e Covidit, pa tek flakt, zjarin që do djeg, 10 milion euro të vjedhura, ilaçe, në ilaçe, në sterilizime, në procedura, në aparatura të çmuarve shqiptar. Taulant Balla, pa tek flakët e parlamentin, e Karrigeve, zjarin që do të djeg, lidhjet e ti me krimin, implikimin e ti në trafiqe, vrasje, forcë e ligjit, do të jetë pa mëshirë ndaj ti. Gjiknuri, resortet turistike në jug, miqtë mi, kur do njëherë një zjarri vogël nuk ka krijuar një frikë dhe të merë më të madhë? Kur do njëherë një zjarri vogël nuk ka të merruar një regjim dhe një klik sa flakët e atyre Karrigeve në bordin e parlamentit? Të dashur miq, ato flak të merruan organizatën kriminalet të skapit partisë, të merruan mercenar Dumani Kraje Kompani, të cilët si shkushunja majmen duke rjepur kriminel vrasës me rishfetë dhe fjetur në dosë të krimit, si pengje të shpifur atë Edi Ramës, sulmojnë si zagar nga mëgjezi gjerë ndarë kopozitën. Në flakt, në bordë e parlamentit, ata panë ndëshkimin ligjor për krimet e tyre. Ato çfarë ishin? A ishte fillimi betejës? A ishte revolta e të zgjedhur e të shqiptarve? Sepse deputeti që u dëshmoj provoj shqiptarve se vllazëria Xhafa
bën të namin me drogë në Vlorë. U ndërshkuë nga Fazi Xhafa. U ndërshkuë nga Fazi Xhafa dhe Edi Rama. Si akmarje primitive, si triumf i mafjes në sallën e gjyqit, si triumf i drogës në sallën e parlamentit, qytetarë dhe qytetare, mos binja civile është e vetmja, rruga vetme, në këtë betejë, mos binja civile, është rruga e dignitetit, rruga e guximit, rruga e fitores për çdo qytetar. Ato flak, ndryquan medjen, ndryquan zemrat, e mira, mira, qytetarëve në Europë, të cilë çdo ditë më shumë po marrin vesh, se Edi Rama është një kriminal trafikant, ordinerë, është një korruptor i pist që vjedh gazetarët në zyrat e ti, ja u vjedh dhënët e telefonave, o turp i dheut, o paftërsi, mafioz. Miqtë e mi, mos binja jonë civile, është bekimi Zotit, është ajo që presin shqiptarët të katër anë të dheut, është ajo që presin miqtë e Shqipërisë, miqtë e vërtet të Shqipërisë, dhe jo gonigalërt dhe monstrat tjera. Ndaj dhe krymision, kjo betej, nuk është rëndësishme vetëm për Shqipërinë, por triumfi i saj kundër mafjes ndërkombëtare është e një rëndësie të madhe për qytetarët europian, për qytetarët e Shteteve të Bashkuara, për njerëz dhe lirë në mbar botën, të cilës pajtojn kur me burgosjet politike, të cilës nuk shite dhe blien me para krimi, por qëndrojnë për ligjin dhe kushtetutën, për të drejtat e njeriu dhe dignitetin. Ndaj dhe beteja jonë është frymëzuese. Beteja jonë janë brirë të shpresës për shqiptarët Shqipëri dhe kudo. Janë lajmi më i madh, më i mirë, që ne përcjellim tek të gjithë zyrtarët, tek të gjithë qytetarët, e vendëve mike dhe partnere në mbar botën, të cilë spajtojnë kur me narkoshtetin në Shqipëri, me burgjet politike në Shqipëri, spajtojnë kur me vjedhjet e të mërshme që qeveria u bënë qytetarëve, me urinë e fëmijëve shqiptarë në një vend të bekuar si Shqipëria. Spajtojnë kur
me toneratat e narkoerëve që vërshojnë në këtë vend dhe që përzën shqiptarët nga Shqipëria. Spajtohen kur me boshatisën e këtij vendi të bekuar. Miq, sot është një ditë e veçantë. Është dita ndërkombëtare të moshuarve. Sot qindra mira, burra dhe gra fisnik, pensionist e pensionist, kjo ditë i gjen në të varfrit, në të mjerët, në të përçmuarit, jo vetëm në Ballkan, por dhe në Europë dhe më gjerë. Në një akt të një cinizmi ekstrem, të një pashtpirësie ekstreme, pensionet e tyre indeksuan me 1.4%. Ndërkohë që ata në dyqanet e tyre përballen me çmime për shportën e ushqimeve 10 gjer 250 herë më të lartë se mesatarja e ushqimeve në Bashkimin Evropian. Të dashur pensionistë dhe pensionistë, edhe njerë në këtë ditë, zotohem para jush se Partia Demokratike në një akt ndër më të partë në pushtet e saj do vendos minimumin jetik 220 euro. Dhe se në Shqipëri çdo pension më minimali do të jetë të paktën 30% mbi minimumin jetik. Garantoj pensionistët dhe pensionistë, por dhe mbarë shqiptarë, se një vendim të parë pas zgjedhjeve do të jetë heqja e TVSH-s për të gjitha ushqimet. Por gjithçka do bëjmë realitet, çdo fjalë dhe premtim do mbajmë. Ndaj dhe të gjithë në betejë, mos bindja civile, deri në fitore, për zgjedhjet lira, është rradha jonë. Fitore, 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 o sot o kurrë.